Ky mund t'ishte një instalacion me mend, por... Fuck it. A munesh me prit? A munesh me mprit? Me mprit a munesh? Me mprit? Munesh? Munesh me mprit mu? Me prit a munesh? Munesh me mprit mu? Që fund pati ajo shprehja do të të pres aq sa të jetë nevoja? A thua është malet pavimbje, a thua ma bukur palotë. Kur është tëre e fundit që ke pritur dikë? Tëre e fundit që ke pritur dikë? Ke pritur dikë? Apo, pse me prit bre? Dhe ti ka pesh plot? Pse me prit bre? Dhe ti ka pesh plot? Pse me prit bre? Dhe ti ka pesh plot? Pse me prit bre? Dhe ti ka pesh plot? Ju flet Tirana! Zgjohu. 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 Zgjohu edhe prit me pa durim të takosh atë. Apo më letë të ndjekësh në rrjetet sociale? Ej, në video call nuk po të shoh mirë. Po mirë, nëse do të më shohësh mirë, duhet të më shohësh live. Edhe me rritjen e cilësisë kamerës në zhvillimin teknologjik nuk janë ndjerë më mungesën njerëzve të shohim live, se na duket sikur i kemi aty, të prekshëm, edhe pse nga ekrani. Sikur i kemi afër, mund t'i themi kollaj çdo gjë në çdo moment. Sa e largon. Sa ofrishim. Prit, duke pritur ti përjeton, frik se mos nuk then, lëndim, oh, lëndim se mos të refuzon, pendes, oh, pendes që s'po vepron, atësarim, se pse po vënon, dëshirë për ta parë, dashni, për ta puth me malë. Po ti pret. Pret të të vijë një notification celular. Pret tezën dhe përgjigjen e provimit, pret thirrjen për një projekt, pret vlerësimin e punës, pret semaforin, pret fletën e gjobës, pret hapjen e derës, pret të ngrohet uji për një dush të mirë, pret të lagësh, pret të bëhesh me fëmijë, me nipër e mbesa, pret të vdesësh. Apo nuk pret. Mos prit. Jeto. Shijo çdo moment pritjes. Po nëse spret çfarë fiton? Apo rroft sedra se të dua, apo më mungon e bën direkt unsend. E di çfarë? I'm not a quitter. Në fund, zgjodha, si që thash në fillim, ky është një instalacion pa mend. Në fund, zgjodha zemrën. Zgjodha shpirtin. Do shta ti kur zda të më kthe, edhe kjo në gjanë këtë je. A mundesh me prit? Vetëm nëpërmjet ditëve sociale apo ditëve të larit të lartuar që se kanë dorë.
njerëzore dhe çfarë është diferenca e qenit human dhe jo robot dhe jo inteligjencë artificiale. Ja, se cilja artes është pa përpunimit, vetë në një përgjusimi se një traktive, në si më përdojë.